Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjell një recetë me patate të cilat mbushen me mish të grirë. Kjo është një recetë e kuzhinës orientale dhe është një ide shumë e mirë për drek. Filloj me përgatitjen. Në fillim në një tigan ku kemi hedhur vaj, do të shtojmë një kokerr qepe të gririmët, gjithashtu do të shtojmë edhe hudher. E lëm qepën të skuqet derisa të zbutet, pa e lënë që të na digjet. Kur qepa është zbutur, shtojmë në tigan edhe 300 gram mish të grirë. Ndërkohë që mishi dhe qepa gatuhen së bashku në zjarr mesatar, ne do të përgatisim patatet, të cilat do të mbushim. Për këtë në fillim, patateve u heqim lëkurën dhe më pas me ndihmën e një thike ose të një luke, do të na duhet që patatet t'i pastrojmë nga brenda, në mënyrë që t'i mbushim me masën e mishit. Kini parasysh kur i pastroni që thikat mos çaj pjesën e poshtme të patates. Gjithashtu mos harroni që patatja kur zjen zbutet shumë dhe në mënyrë që të na ngelet patatja siç është, kur e pastroni pataten nga brenda, mos i lini shumë të hollë muret e patates. Pra me pak fjalë, është e domosdoshme që vetëm të hapni një hapësirë brenda patates sa për t'i mbushur me mish, siç e shikoni edhe në video. Pastrojmë patatet, i fusim në ujë të ftohtë për disa minuta. Ndërkohë tek tigani ku po skuqim mishin dhe qepën, do të shtojmë edhe erëzat. Unë kam përdorur rigon, menderz, piper të kuq dhe piper të zi. Pasi mishi skuqet për disa sekonda me erëzat, i shtojmë kripe dhe gjysmë gote me ujë dhe e lëmë në zjarr sa të pijë të gjithë ujin dhe më pas e heqim. Më pas me ndihmën e një luke ose me dorë, do të mbushim patatet me mishin e grirë. Gjatë mbushjes duhet që ta ngjeshim mishin e grirë në mënyrë që kur të zjej të mos dalë jashtë patates. Patatet do t'i mbushim sa të kemi mundësi dhe më pas i rendisim në një tenxhere. Nëse dëshironi mund t'u hidhni ujë të nxehtë dhe t'i zjeni ashtu siç janë, por unë preferoj që t'i zjej me salcen e posaçme që përgatitet për këtë recetë. Për salcen në një blender do të hedhim 2 thelpinj hudher, një tufë menderz të freskët ose menderz të thate, kripe dhe 2 kokra domate të prera himët. I përzijmë për disa sekonda me makineri dhe më pas i shtojmë 2 gota me ujë dhe i përzijmë sërish për disa sekonda të tjera. Salcen e përgatitur e shtojmë tek patatet derisa ato pothuajse të mbulohen dhe i vendosim në zjarr mesatar që të zjejnë. Pas 20 minutash, kur të shikoni që lëngu ka shtruar deri në gjysmë, atëherë i ktheni patatet nga ana tjetër dhe i lini sërish të zjejnë edhe për disa minuta të tjera, derisa të shikoni që patatja është zbutur. E provoni me një pirun. Nëse piruni futet me lehtësi brenda patates, atëherë patatet janë gati.
Shikoni që lëngu pothuajse ka shtruar edhe patatet nuk kanë zier tamam, atëherë shtoni nga pak ujë patateve dhe në fund të shmirë që kur ta heqim nga zjarri, në tenxhere të kemi edhe pak lëng, ose nëse preferoni, mund t'i lini edhe me më shumë lëng. Ne i shoqërojmë zakonisht me pilaf, por ju shoqëroni me çfarë të keni dëshirë. Unë mundova t'ju sjell një recetë pak ndryshe këtë herë, e cila është një ide e mirë për tryezat tuaja. Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer receta ime. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Ju lutem nëse dëshironi që të më mbështesni, mos harroni që të bëni like dhe subscribe kanalin tim, si dhe të më ndiqni në Instagram tek faqja ime Rajana Kitchen. Bashkë do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.